Miq të programit Familja 7, jemi rikthyer sërish në studio këtë herë për të folur për një tjetër shërbesë, duke qenë se në pjesën e parë folëm për ditën ndërkombëtare të radios, një pjesë e integruar e shërbesës tonë në Radio 7 janë edhe programacionet e Fjalët e Shpresës. Pikërisht për këtë ne do të kemi një të ftuar të veçantë, ai është presidenti i Words of Hope në botë dhe jemi këtu në studio pikërisht me Jon Opgenorth, i cili është pikërisht presidenti ashtu siç thash. So, what does it feel? Si ndjeni në këtë lloj shërbese dhe çfarë do të thotë për ju? Sepse e di që keni qenë pastor për disa vjet dhe tani jeni në një shërbesë radiofonike apo mediatike. Është një shërbesë shumë ndryshe nga të qenit pastor. Por pikë së pari, më lejoni të them se jam shumë mirënjohës që jam në Shqipëri. Dhe po ashtu që jam bashkë me ju në punën që ju bëni përmes Radio 7 dhe TV 7. Jam vërtet shumë mirënjohës që jam pjesë e punës që bëni këtu. Këtë post që kam e mbaj prej 3 vjetësh dhe nga të gjitha vendet ku ne punojmë, ky është vendi që mezi kam pritur të vizitoj. Dhe kërkoj falje që më është dashur kaq shumë vite, por jam mirënjohës që jam këtu tani. But I'm so grateful to finally be here. What was this? Why did? Nga ju erdhi kjo dëshirë, siç thatë, që mezi prisni të vinit në Shqipëri? Why this perception? Well, I've read about how God has been at work in Albania. Unë kam lexuar për gjërat që Perëndia ka qenë duke bërë në Shqipëri, si dhe për praninë e organizatës Fjalët e Shpresës për një kohë të gjatë këtu. Jo thjesht pas rënies së komunizmit në 92-shin, por edhe përpara saj, kur Fjalët e Shpresës transmetonin mesazhe nga jashtë në vendin tuaj. Është bukur të shohësh se si Perëndia e ka përdorur këtë kohë. Ka pasur raste në histori, besoj kur njerëzit pyesnin veten, a ja vlen? Sepse ishte shumë e vështirë të merrje fjalë nga brenda vendit. Mua më ka pëlqyer gjithmonë historia e presidentit tonë të asaj kohe, një burr me emrin Bill Brownson dhe kolegu i tij Lee Dijang, të cilët erdhën të vizitojnë Shqipërinë për të parë se çfarë po bënte Perëndia këtu, për të takuar njerëz të cilët kishin shkruar letra dhe tashmë ishin bërë besimtar, dhe për të parë se si kisha po lulëzonte në Shqipëri dhe besimtarët po merrnin përsipër shërbesën. Një histori shumë e bukur. Beginning to flourish and the believers beginning to really take ownership of the ministry is beautiful. I want to start with Dua ta filloj me misionin dhe vizionin global të Fjalëve të Shpresës dhe pastaj do të hyjmë në histori më specifike rreth Shqipërisë dhe se si Fjalët e Shpresës kanë qenë duke transmetuar lajmin e mirë të Jezus Krishtit. Pra, së pari le t'i prezantojmë teleshikuesit tanë, sepse ata dëgjojnë shumë programe të shërbesës Fjalët e Shpresës që transmetohen këtu në Shqipëri. Cili është misioni dhe vizioni i kësaj shërbese? and the vision of this ministry. Well, this Këtë vit ne festojmë 75 vjetorën e krimit të organizatës sonë. so it starts Që ka për vjetor i madh. we're hoping to have a big celebration. Yes, it starts when a pastor is sick at home on Sunday in 1945. Shpresojmë që të kemi një festë të madhe, por po thosha ka filluar në kohën kur një pastor ishte i smur një të diel, në vitin 1945, duke qenë se nuk shkonte dot në kish, po dëgjonte radio. Dhe aty kupton që nuk ishte asnjë program të krishterë në radio. Dhe ai pati një vizion për të pasur programe të mira të krishtera në radio. Ky pra ishte fillimi, por do kaloj menjëherë në ditët tona. Misioni i Fjalët e Shpresës është që të ndaj shpresën e Jezu Krishtit në gjuhën e zemrave të njerëzve që jetojnë në vende që janë vështirë për t'u arritur në tokë. Dhe kjo është ajo që ndodhi në vitin 80 dhe 90, kur ne transmetonin mesazhet tona nga jashtë, besoj nga Hollanda përmes valëve të shkurtra radiofonike. Por sot ne punojmë në 54 gjuhë të ndryshme. Shumë prej tyre nuk janë nga gjuhët e njohura në botë. But today we work in 54 languages. Many of them are not the big languages of the world. Albania has about a population of 3 million if you add in Shqipëria, për shembull, ka një popullsi prej 3 milionësh, dhe po të shtojmë edhe shqipfolësit në Kosovë, Maqedoni e të tjerë, ky numër rritet edhe pak, dhe konsiderohet deri diku si një gjuhë që ka goxha folës, ndërsa shumë nga gjuhët e tjera me të cilat punojmë janë më të vogla për nga numri i folësve, veçanërisht në Afrikë. Në Uganda ne ndihmojmë në 16 gjuhë në stacione të vogla radiofonike në FM. Në Nigeri ne punojmë në rreth 12 gjuhë. Pastaj punojmë në disa nga gjuhët më pak të folura në Indi, si dhe në Butan, Nepal dhe në rajonin e Kashmirit, si dhe në disa nga gjuhët në vendet e largëta të Indonezisë. Por puna këtu në Shqipëri është të rritur. Ndoshta më shumë nga vendet e tjera ku punojmë, kryesisht për shkak të marrëdhënies son afatgjat. Kjo është një tablo e shkurtër e asaj që ne bëjmë. Ne besojmë në inkurajimin, fuqizimin dhe pajisjen e udhëheqësve vendor për të bërë materialin që ne kemi të përshtatshëm për kontekstin e tyre. Encouraging and equipping local leaders to make content that's appropriate in their context.
It doesn't seem like a pretty easy job like to do like as you mentioned like in a like small language. Nuk duket si një punë e lehtë. Siç thatë edhe ju, gjuhë që fliten nga pak njerëz dhe në vende dhe rajone me probleme, siç ishte Shqipëria në kohën e komunizmit, ku ju transmetonit nga Hollanda. Pra, mendoj të njëjtën ide, të njëjtin vizion keni për të gjitha vendet ku punoni për dërguar mesazhin e Perëndis, fjalës së shpresës tek këta njerëz. Po, çfarë ju mban të inkurajuar ose çfarë ju bën të vazhdoni dhe ku e gjeni energjinë për të vazhduar këtë punë? What keeps you encouraged gave you the energy to continue doing this work? Well, my predecessor was sometimes asked. Presidenti që ishte para meje, ndonjëherë i bënin një pyetje. Si e vendosni se në cilin vend duhet të punoni? Dhe ai thoshte, ne bëjmë këtë pyetje në lidhje me vendin. A është i vështirë? Sa më i vështirë të ishte vendi, aq më shumë gjas sa kishte që ne do të ndjenim thirrje për të shërbyer atje. Por unë e bëj këtë punë për 3 arsye. Së pari, Perëndia më thirri mua në vitin 1984 përmes përdorimit të porosisë së madhe për të bërë dishepuj në mbar kombet. Dhe unë kam ndjerë thirrje në zemrën time për të angazhuar me dishepullëzimin e kombeve. Së dyti, kam shërbyer në një kishë prej 18 vjet, si pastor i saj, dhe kam parë që ndërkohë që kisha ka qenë e lidhur në punën e krishterë që bëhej në mbar botën, jetët e tyre u inkurajuan dhe u forcuan në besim. Tek Romakëve 1, Pali thot se mezi priste të vizitonte Romën, që t'i inkurajonte ata në besimin e tyre, por pastaj shton një rresht, që ne të inkurajohemi me anë të besimit që e kemi të përbashkët, tuajin dhe timin. Dhe unë fillova të shoh se çfarë ndodh kur populli i Perëndis ndërvepron me besimtarë të tjerë nga pjesë të ndryshme të botës. Dhe papritur besimi i tyre thellohet dhe ata bëhen më entuziast për të ndarë besimin e tyre me njerëzit që kanë rreth e rrotull, të cilët nuk e njohin Krishtin. Dhe arsyeja e tretë pse unë e bëj këtë, që më jep shpresë dhe frymëzim, është tabloja që na jepet tek Zbulesa 7. Unë dua të shoh atë që pa Gjoni, një mori njerëzish që nuk mund të numërohej, nga çdo komb, çdo fis, çdo popull, çdo gjuhë, çdo etni, të gjithë pra, duke adhuruar Jezusin. Kësaj gjëje ja kam përkushtuar jetën dhe kjo më nxit dhe inkurajon për të vazhduar punën. All worshiping Jesus. And that's what I'm giving my life to, and that's what excites me to do the work. And this is what you do. Kjo është ajo që ju tani bëni me fjalët e shpresës. Por si filloi e gjitha kjo? Si filloi ky angazhim me organizatën dhe shërbesën fjalët e shpresës? With the words of ministry because For me personally. Yeah, Për mua personalisht, you mentioned that you have Po, për ju personalisht, sepse thatë që keni qenë një pastor. Si nisi pra? Well, goes by. I'll tell you when I was a young boy, 10 years old. Do t'ua tregoj. Kur isha një djalosh, 10 vjeç, kisha ku unë rrita, çdo vit shkonte në një konferencë për misionin që quhet Banketi i Vjeshtës për misionin. Një vit folsi në këtë banket ishte Dr. Bill Brownson. Pas banketit, Imat, që është një besimtar i përkushtuar, Imat në fakt ka punuar si shofer traileri dhe gjithë javës ishte rrugëve, por ishte i përkushtuar të lutej për kombet dhe i pëlqenin shumë eventet të tilla. Dhe zakonisht vjen në radhë për të përshëndetur me folësit që kishin ardhur. Dhe ndërkohë që unë isha me të, një vit, duke qëndruar në radhë dhe isha rreth 10 vjeç, ndërkohë që as që kisha iden se çfarë kishte folur Dr. Brownson atë natë. Por ai vjen dhe vendos duart mbi mua. E mbaj më shumë qartë dhe më thot: "Një ditë ti do të jesh një misionar." Dhe vite më vonë, ndërsa reflektoja thirrjen time, mendoja që ai çast ishte hera e parë që mendova se Perëndia do më përdorte për diçka ndryshe nga puna që kishte bërë Imat. Then doing the work that my dad had done. And it was such a precious time. Then in later on 1984 I was at Ishte një kohë vërtet e çmuar. Pastaj, më vonë në vitin 1984, isha në një konferencë misionit të quajtur Urbana, të mbajtur nga Intervistë Christian Fellowship. Folësja të vit po fliste rreth dashurisë që Perëndia kishte për kombet. Emri i folësit ishte Dr. Eric Alexander nga Skocia. Brenda meje u nxita të shërbeja Krishtit në rolin e pastorit. Dhe në disa mënyra puna si pastor me punën që po bëj tani nuk është edhe aq shumë e ndryshme. Mendoj që është një gëzim të kem komunikim me njerëzit në vendet e botës që e bëjnë këtë shërbesë. Është një mundësi për t'i inkurajuar ata dhe për t'i pastoruar. Dhe në të njëjtën kohë, në Amerikë ka shumë të krishterë që po luten për punën e fjalët e shpresës. Dhe për vende si Shqipëria, Uganda, India, Kashmiri, Nepali, dhe kështu unë kam mundësinë të jem pastori tyre duke i lidhur me njëri tjetrin. Tani unë përpiqem t'i përdor aftësitë e mia si pastor në një mënyrë tjetër, dhe gjithë kjo është pjesë e këtij rrugëtimi. them together. And so I'm trying to use my pastoral gifts in a different way, and so that's part of the journey. Let's jump now to the story of Words of Hope here in Albania.
Le të kalojmë tani tek historia e fjalëve të shpresës këtu në Shqipëri. Filloi pra me transmetimet që vinin nga jashtë vendit dhe pastaj pas rënies së komunizmit, shërbesa Fjalët e Shpresës pati mundësinë për të transmetuar programe radiofonike për audiencën shqiptare. Si e keni parë ju rritjen e kësaj How shërbese? have you seen this ministry grows here in Albania? Well, I've only been doing my work for 3 years, Yeah, but- and I got connected to Words of Hope through its work in Africa primarily, so I'm still learning the Albanian story. Unë, si që thash, kam vetëm 3 vjetë që e bëj këtë punë dhe kam qenë i lidhur me Fjalët e Shpresës, kryesisht përmes punës që ata bëjnë në Afrikë. Kështu që, në një farë mënyre, jam akoma duke mësuar për vete historinë e organizatës këtu në Shqipëri. Por ajo që më entuziazmon është se historia jonë këtu në Shqipëri, në fakt, tregon historinë e përgjithshme të punës sonë në mbar botën. Gjithçka fillon me këto shërbesa që transmetonin mesazhe radiofonike me valë të shkurtra nga antena që ishin vendosur në Europë, Monte Carlo apo në Seychelles, në Guan dhe në Kio të Ekuadorit. Pra antena që janë në goxha largësi, por kanë ndodhur disa gjëra. E para është që teknologjia ka ndryshuar shumë dhe tani nuk ka më vetëm valë të shkurtra, por ka radio FM, radio digjitale, televizion digital, YouTube, platforma në rrjete sociale, pra shumë gjëra të ndryshme. Kështu, kjo është një gjë. Tjetra është që në disa vende, si Shqipëria, ku nuk mund të hyjnë më parë, këto gjëra si radio FM dhe teknologjia digjitale na sjellin më afër me audiencën tonë. Dhe tani ne mund t'i pajisim drejtuesit vendor që të krijojnë përmbajtjen e programeve dhe mund t'i pajisim për të lidhur dëgjuesit dhe ata që na shkruajnë me kisha ose me njerëz të tjerë të cilat mund t'i ndihmojnë duke i përgjigjur drejt për drejt pyetjeve të tyre, në vend që të shkruajnë letra me dorë. Sot ka mesazhe, postë elektronike, WhatsApp, pra shumë platforma për të komunikuar. Kështu pra që afërsia që kemi me njerëzit tanë ka bërë një ndryshim goxha të madh. Prandaj, në një farë mënyre mund të jetë kollaj të tërhiqemi nga disa vende. Pra ndoshta nuk është shumë e dukshme nevoja për praninë tonë, sepse Shqipëria nuk është më dhe aq vend i vështirë. Megjithatë, është një vend ku shohim që po del fryti, si rrjedhoi i tërë atyre viteve dhe kështu që tani kam një model për ta përdorur në vendet e tjera, që tani për tani duken shumë të vështira. To see that has given me a model to use in other places that right now seem really hard. And since you have been traveling around to see how the ministry is going, Duke qenë se keni udhëtuar për të parë se si po shkon shërbesa juaj mbar botërore në cilësinë e presidentit, pra mendoj që keni dëgjuar shumë histori dhe keni shumë histori për treguar. Edhe ne si shqiptar na pëlqen të dëgjojmë histori sepse në këtë mënyrë inkurajohemi të vazhdojmë në Zotin me besimin tonë. A keni ndonjë histori të caktuar që keni dëshirë ta ndani me ne nga ato që keni parë nëpër botë? any particular story you want to share with everything you have seen around the globe? What's happening? Well, I want to talk about a specific language group. It's a little bit of a risky area for us to be in. It's very hard right now. In fact, it's illegal for someone to publicly share their faith. Dua të flas për një grup njerëzish që flasin një gjuhë të caktuar. Është një zonë paksa e rrezikshme për ne dhe goxha e vështirë aktualisht. Në fakt, atje ndarja e besimit publikisht është e jashtëligjshme. Por do doja të tregoja pak në lidhje me shërbesën që po ndodh aty në përgjithësi. Ama dua ta dini që këta janë njerëz të vërtetë, të cilët po sakrifikojnë jetën e tyre për ungjillin. Ishte një burr që po dëgjonte një transmetim në valë të shkurtra para disa vitesh. Ai ndodhej në terracën e shtëpisë së tij një natë, duke parë yjet dhe duke i kërkuar Perëndis t'i tregonte diçka, t'i shfaqej në një mënyrë apo në një formë. Ai po kërkonte të vërtetën dhe duke kërkuar nëpër radio, ndalet tek një transmetim të ungjillit nga Fjalët e Shpresës në gjuhën e tij. Ai fillon ta dëgjojë çdo natë dhe pranon Jezusin si Zot. Disa vite më vonë, ne filluam të kalojmë në prodhime digjitale dhe atëherë ai mund të kishte kontakt të drejt për drejt me disa nga producentët tanë në gjuhën e tij. Dhe ai pyeste ata se si mund të pagëzohej, sepse asnjë nga kishat, duke qenë një vend i rrezikshëm, kishte pasur njerëz të tjerë që kishin thënë se ishin të krishterë, kishin shkruar në kish me veshje bombë dhe kishin hedhur në erë kishën. Some of our producers in that language. And he was asking them how could he be baptized because none of the churches in the area it was dangerous. There had been other people like him who had said they were Christians, came to the church and then wore suicide vests and blew up the church. So it's a terrorist related area. And so that for good reason he understood why the church couldn't trust him. Dhe pra për arsye të forta ai e kuptonte se pse kisha nuk kishte besim tek ai. Prandaj edhe pyeste se si mund të pagëzohej. Pastaj një ditë ai thot producentit ton, "Sot të pagëzova."
Dhe ai e pyeti, po kush të pagëzoi? Dhe ai u përgjigj, nuk kishte njerëz rreth rrotull, kështu që shkova tek lumi, u futa brenda, pash rreth rrotull dhe u zhyta 3 herë. Pra Ati, Biri dhe Fryma e Shenjtë, kështu që u pagëzova. Dhe na duhet të vendosnim nga ana teologjike nëse quhej vërtet i pagëzuar, dhe ram dakord se ishte i pagëzuar. Por gjithsesi, disa vite më vonë, ai erdhi në një nga konferencat tona. Vendin e tij ishte jashtëligjshëm për të krishterët që të mblidhen në publik, dhe kështu disa herë në vit ne nxjerrim disa njerëz nga ai vend. Pasi kemi kuptuar që besimi i tyre është i sinqertë, dhe i dishipullizojmë nëpër seminare 4-5 ditore, dhe nëse janë gati për të pagëzuar, i pagëzojmë. Dhe i kërkoi një plaku kishe nga Amerika që ishte aty për ta pagëzuar, dhe ai pagëzohet. Për shkak të mënyrës se si funksionon teknologjia, edhe pse si vend është i mbyllur, njerëzit mund të përdorin internetin, dhe ne zhvillojmë kurse dishipullizimi 2 herë në javë përmes një aplikacioni që quhet Zoom. Nuk e dia e njihni si aplikacion, është i ngjashëm me Skype-in, ku mund të bëni telefonata, konferencë edhe me video, por shumica e dëgjuesve e bllokojnë fytyrën e tyre. Është një grup i kontrolluar dhe një platformë digjitale e sigurt. Ne pra po dishipullizojmë njerëz dhe u themi, në fakt sapo isha në një konferencë me ta, dhe u thash se vizioni që ne kemi për ta është ajo që ka ndodhur në Shqipëri, sepse tani vendi i tyre është i mbyllur. Dhe u tregova se si Shqipëria ishte e mbyllur deri në 1982, por ne vazhduam të ndajmë ungjillin si të mundnim. Dhe kur ndryshoi situata me qeverinë, dhe njerëzit u lejuan të adhurojnë publikisht, papritur kishte njerëz që ishin gati për të ndërtuar kishë. When the government situation changed and people were allowed to worship publicly, suddenly there were people already on the ground ready to build the church. Pra, ishte një kishë që ishte tashmë gati. Church ready. And so I believe that before my life is over, Po, ishte një kishë që ishte gati, dhe kështu, unë besoj se për para fundit jetës sime, tani jam 54, kështu që ka goxha shanse të mira, mendoj që para se të dalë në pension nga kjo punë, pas 11 vitesh, pra, para se të dalë në pension, ëndra ime është që ajo që ndodhi këtu të ndodh edhe atje, sepse ai vend është në prag të ndryshimeve qeveritare. Dhe kur kjo ndodh, kisha atje është gati. Dhe Shqipëria është shembulli i rritjes që duam të shohim në vende të tjera. Dhe prandaj jam kaq i entuziazmuar që jam në Shqipëri. How we want to see that grow. So that's why I'm so excited to be in Albania. Yeah. As I'm hearing, like I got excited, like to see this kind of testimonies. But I'm sure that, as you said, Ndërkohë që po ju dëgjoja, edhe unë po entuziazmohem kur dëgjoj dëshmi të tilla. Po jam i sigurt ashtu siç thatë që tani mundësia për të komunikuar me producentët e Fjalës së Shpresës është më e lehtë. Kështu që mendoj se merrni shumë mesazhe, kontakte me dëgjuesit e programeve. A keni ndonjë mesazh specifik që ju ka prekur emocionalisht dhe ju ka bërë të mendoni se pikërisht për këtë ja vlen të bëjmë këtë që po bëjmë. Kështu që duhet vazhdojmë punën tonë. Pra, ndonjë mesazh apo histori specifike që doni të ndani. great we are doing, so we should keep doing. Keep doing it. Yeah, keep doing it. Any specific message or story you want to share? Probably the most stirring stories are ones in which people Padyshim ka shumë, po mundohem të gjej ndonjë histori me të cilën njerëzit në Shqipëri mund të identifikohen. Ndoshta historitë më nxitse janë ato ku njerëzit që vinë në besim te Krishti vinë nga një fe tjetër. Ata shpesh përjetojnë përndjekje të mëdha, jo nga qeveria, por nga familjet e tyre. So, there was a woman that I met recently in the country of Niger, and she's a single mother. She was listening to Ishte një grua, të cilën e kam takuar kohët e fundit në Nigeri, e cila ishte një nën e vetme. Ajo po dëgjonte një transmetim në gjuhën e zemrës së saj. Jeton në një zonë të largët, e kuptoi ungjillin dhe pranoi Krishtin. Me gëzim e sipër, nga kjo paqe që gjeti, ajo i tregoi familjes së saj, dhe ata menjëherë e larguan nga shtëpia, pothuajse pa para dhe pa asgjë. Në një vend si Nigeria, pra i cili është një nga vendet më të varfra në botë, sipas disa statistikave, Nigeria është padyshim vendi më i varfër në tërë komunitetin afrikan. And with almost no means at all, in a country, Niger is one of the poorest countries in the world. Some statistics indicate it is certainly the poorest country on the continent of Africa. And she came to the radio station that had broadcast the message a year ago when I happened to be there. And I began to see the challenges that the church faces, because they are having tremendous
Ajo shkoi tek stacioni radiofonik, prej ku ishte transmetuar mesazhi para një viti dhe unë qëllova aty në atë kohë. Dhe fillova ta shihja sfidën me të cilat përballej kisha, për shkak se kanë sukses me ndarjen e Ungjillit. Por kur njerëzit nga besime të ndryshme përjetojnë Jezusin, familjet e tyre i largojnë dhe kisha është shumë e varfër. Bëra një vizitë përsëri atje pas një viti, domethënë disa javë më parë, dhe e pash këtë grua të re të ngjitur pas familjes së pastorit. Dhe familja e pastorit më duk goxha e madhe në një mënyrë të pazakontë. Nuk është e pazakontë që një familje të ketë 4 apo 5 fëmijë, por ai duket se kishte 10 apo 12 të tillë. Most of them were people who had become believers. Dhe kuptova se shumica prej tyre ishin bërë besimtar, por nuk kishin se ku të shkonin tjetër, jetonin në rrugë. Kështu që pastori kishte marrë në shtëpinë e vet. Në atë moment fillova të shihja domethënien, jo vetëm rëndësinë e shpalljes së Ungjillit, por edhe se si kisha ishte kisha. How important it was to see the gospel being proclaimed, but the church being the church. Yeah. Another story is a woman in the United States, a prisoner, an inmate. Do you say prisoner here? Yeah. Një histori tjetër, një grua në Amerikë që ishte e burgosur, me ditimet e përditshme që ne prodhojmë e gjejnë rrugën për të futur në burgje, sepse shumë kapelan burgjesh duan t'i përdorin ato. Në këto broshura gjendet edhe një zarf kur njerëzit mund të shkruajnë diçka apo të dhurojnë diçka nëse duan. Dhe kjo grua kishte shkruar një letër dhe kishte futur në zarf edhe një kartë monedhë $10. Ajo është në burg dhe ajo tha: "Unë gjendem në burg sepse u kam vjedhur para njerëzve. Kam shkruar çeqe të rreme." Pra ishte një arsye financiare pse ishte futur në burg. Kishte bërë diçka të palishme me paratë. I am in prison for stealing people's money or writing bad checks or there was some financial reason that she was in prison because she had done something wrong with money. And she had said since reading Words of Hope, she had become a believer and God had changed her life and she wanted to say thank you. Dhe tha që kur kishte lexuar fjalët e shpresës, ajo ishte bërë besimtare dhe Perëndia ja kishte ndryshuar jetën dhe donte të na falenderonte. Kështu që dërgoi $10 duke thënë: "Po jap këto para nga paratë që kam fituar duke bërë punë të mira, jo më duke vjedhur." Në SBA, të burgosurit punojnë brenda institucionit kundrejt një farë pagese, por jo shumë, thjesht disa qendarka për një orë pune. Pay. It's very small, just a few pennies for every hour of work. Kështu që këto $10 nga kjo grua ndoshta përfaqësonin shumicën e pagesës që ajo kishte marrë për një javë të tërë pune. Dhe kjo gjë më preku, për të parë se ajo që ne po bëjmë ja vlen. Kjo ishte një histori tjetër. What we do matters. And so that's another story. Yeah. Like we can keep going on with stories and with sharing so. Mendoj që mund të vazhdojmë pafund me histori, por ishte një kënaqësi e madhe të dëgjonim në lidhje me punën tuaj. Dua t'ju uroj për partneritetin që ne kemi si radio dhe TV7. Shumë faleminderit që ishit këtu me ne sot. TV7. So thank you for being here with us today. It's my Kënaqësia është e imja. Jam i nderuar që ndodhem këtu, mezi pres të vi përsëri në Shqipëri. and Jeni gjithmonë i mirëpritur. God's work. I Për të hope parë punën që Perëndia po bën dhe shpresoj të shoh një shufishim të punës që Fjalët e Shpresës, Radio 7 dhe TV7 bëjnë në zonat që flasin të njëjtën gjuhë. Pra Zoti bëft një punë të mirë në Kosovë, Zoti bëft një punë të mirë në Maqedoni. Dhe dashtë Zoti që të shohim njerëz që përjetojnë dashurinë dhe gëzimin e Jezu Krishtit dhe shpresën që fjala e Tij u sjell aty. word brings to them. Faleminderit përsëri. Ishte shumë kënaqësi. Miq të dashur të programit Familja 7, kështu e mbyllim edhe programin për këtë mbrëmje të sotme duke uruar që të keni një mbrëmje të këndshme, të qetë, edhe sigurisht edhe një javë të bekuar në vazhdim. Bashkë do të shihemi sërish të diel në ardhshme në orën 20 të mbrëmjes, deri atëherë Perëndia ju bekoft.